një selektivitet, një mbushje harke dhe luft ndaj atij që nuk e kishin nën kontroll. Do të thotë luft ndaj atij që ishte me krahun tjetër që mund të quajmë. Po biznesi nuk një krah. Biznesi përgjithsisht i vogël dhe i mesmi ka qenë 2 vjet kundër qeverisë së Zotit Berisha. 2 vjet të fundit, 2012-2013 ka qenë fort në një opozitë fort. Pra që do të thotë biznesi bën shkon atje ku e shikon që duhen protesta, ku e shikon që është e padrejtë, ku ka korrupsion, ku ka evazion, përgjithsisht e thash këtë shembull që ne kemi qenë kemi luftuar fort 2 vjet të fundit, kemi qenë një opozitë fort si shoqat. Pra po themi që aksionet e 2015-s u mbyllën shumë subjekte. Gati mbi 20.000 subjekte u mbyllën vetëm në 2015-ën si pasojë e reprezaljeve të qeverisë Rama me institucionet që ka poshtë qeveria. Vazhdojmë me janë disa gjëra që nuk kanë favorizuar biznesin e vogël dhe të mesëm, por ajo që nuk ka favorizuar dhe nuk po favorizon dhe sot është plani që është hartuar nga oligarkët që shpesh e përsërisim sot, dhe nga monopolizimi ekonomisë, nga monopolet, nga oligarkët të cilët kanë lidhje të dyshimta, të drejtë për drejta, apo të fsheta me njerëz me potencë në këtë qeveri, të cilët kanë një plan për të shkatruar përfundimisht familjet tona, bizneset tona, të ardhmen tonë, të ardhmen e nipërve të mbesave tona dhe të ardhmen ekonomisë të vendi. Pra ky është një projekt sipas nesh. Kemi arritur në konkludim që ky është një projekt i cili po zbatohet nga kryeministri Rama me çdo presje. Pra është një projekt, por ky projekt nuk është vetëm i oligarkëve, është edhe i fuqive anti-shqiptare, të cilat veprojnë për shkatruar ekonominë e këtij vendi. Mos harrojmë, ishin 200.000 biznese në qeverinë e Zotit Berisha dhe tani kemi 108.000 biznese. Po të bësh një analizë të thjeshtë, bizneset janë mbyllur jo se kanë dashur vetë. Bizneset janë mbyllur sepse qeveria shqiptare nuk i ka përkrahu. Kishim vitin 2019 i cili ndodhi intermet në zonat kryesore ku ka shumë biznese. Atyre ju ndodhi në fatkeqësi mbyllën bizneset, patën dëme materiale, dëme financiare të mëdha dhe nga qeveria zero ndim. Po gjithashtu dhe nga bashkit zero ndim. Pra lënia në mëshirën e Zotit të atyre që paguajnë taksat. Dhe lënia në mëshirën e Zotit e mira bizneseve që u mbyllën akoma dhe sot, ndofta nuk janë hapur. Shumë biznese për shkak të tërmetit, ishte një fatkeqësi natyrore, por biznesi duhet ndihmuar. Pra lënia në rrugë në vitin 2019 ishte një gjest shumë brutal dhe një gjest i qëllimshëm i kësaj qeverie, besojmë, dhe i bashkive të cilat sot i ka Partia Socialiste. Vazhdojmë me vitin 2020, me vitin e pandemisë. Nuk kishim kundër mbylljeve të subjekteve tona me urdhër. Por kur subjektet tona mbyllen me urdhër dhe u mbyllen me urdhër qeverie, atëre kur shtetuta vepron, duhet na dëm shpërblente për gjithçka që përfitimin tonë dhe për të paguar, që ne të paguanim qirat, paguanim të merrim një rrogë, që të mbanim familjet, të paguanim kredit, paguanim taksat e bashkisë, nuk u bë asgjë. Asnjë ndim, mbasi u mbyll dhe pandemia, mbasi ne qëm 3 muaj të izoluar, u tha nga qeveria një plan rimëkëmbjeje, por nuk pam me 3 faza nuk pam asnjë plan rimëkëmbjeje. Dhe gjithsej, ta dim gjithë ne, se ne merrim me shifra ne të biznesit, që zakonisht qeveria shqiptare ka dhënë 103 milion euro për pandemin. Është shifra 0.4% e gjithë vendeve jo europiane, por vendeve që kemi fqinjë. Është e turshme që ne gjithë 75% të bugjetit të qeverisë dhe të bashkive e mulon biznesi, dhe nuk ky shtet, që quhet shtet, është e turshme, kjo qeveri, që ka marrë përsipër, që gjithmonë na nxjerr votat përsipër, nuk që votat kanë qenë dhe tona, dhe të biznesit kanë qenë, justifikohet se ne nuk kemi lek. Kur këto lek argjohen për PPP, për koncesione, për të shlyer ato arbitrazhet që ka,
dhe për të mbajtur administratën që administrata ne dim shumë mirë, mund të sqarojë dhe më vonë, ka qenë rreth 88.000 dhe sot është rreth 220.000. E ka kthyer administratën në një parti. Po këto taksa dalin nga ne. Pra plani kësaj qeverie sot mbas 9 vitesh shohim një plan ogurzi, e thash, e turshme është për qeverinë, po me turshme është për ne që durojmë, për ne që paguajmë çdo taksë, për ne që nxjerrim bukën e kalamajve nga goja dhe e paguajmë taksat e qeverisë dhe të bashkisë, dhe bashkitë tona, këshillat bashkiake, nuk mbajtën një përgjegjësi në kohën e pandemisë dhe nuk morën një nismë që të ndihmonin, sepse e kanë këtë fuqi, të ndihmonin biznesin e vogël. Por paguam çdo haraç, çdo taksë, taksë të dyqanit, taksë virgjie, taksë pastrimi, taksë jeblimi dhe kur i kishim të mbyllur qepenet. Dhe këto turpe, dhe këto krime, ndodhin vetëm në këtë vend. Ndodhin në këtë vend sepse ne nuk po jetojmë, nuk po reagojmë. Nuk ka diçka që nuk shkon në këtë vend. Ne si shoqëri po i pranojmë gjithçka. Por duhet vi një moment që ne duhet zgjohemi të gjithë. Nuk po flasim për të përmbysur dikë dhe për të sjellë dikë në qeveri. Ne shikojmë që kur mbyllen me mira biznese, kur bashkë me ata që janë larguar nga ky vend, largohen dhe tregtarë që kanë 20 vjetë që punojnë, 30 vjetë që punojnë, një biznesi mund të quash të falimentuar deri në 10 vite, por nuk mund të quash një biznes të falimentoj mbas 20 vitesh. Jo, këtu është plani ogurzi i qeverisë. Ose